Kështu ka ndodhur. Unë kam, kam qënë tu e lënë këtë gjë edhe kështu siç është, domethënë ti n'punë tane, unë n'punë time, lojën time, edhe kam qënë tu bo lojën time me Selin, me Mateo, me Brikenën, siç e kam bo. Raporti im me Brikenës është frut i një raporti tim me Brikenës që në fillim. Dhe qasja ime në datën 50, sepse kjo rritet tu provoku, tu ngacmu Juelën gjana të vogla. Dhe mu nisi duke më bezdis. Mateo më përdori gjasme, ose ka dashur me përdor Juelën si urë, edhe unë nuk jam, shyqyr Zotit, nuk ja kam leju me më përdor, për si xheloze, trekëndsha, budalliqe. Pastaj i thot më ke tradhtu, se ku e kam, ja kam bo tradhtin, se di. Dhe Selin, kam ndryshu ide për Selin kur ajo është nda nga Miri. Këto janë gjanat e mia personale që unë kam argumentu me kokën time. Ndërsa ai luftën me Selin e ka pas personale. Në një gjë ndryshe. Pastaj se po, ai thotë çou, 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 çou. Ai kështu e ka, ai ta thotë dhe ty. Po pse nuk thotë Mateo ti ke frikë t'i kthehesh Rogertit kur thotë që ti do dalësh? Po unë nuk i kthehem se unë e di që ai do me më kariku që të loz. Ai do me më kariku që, domethënë, thotë atë që çohu motër, se luj. Tani, kur ne ishim ortaku, u çote ai dhe u çoshin dy persona kundra tij, unë u çosha. Kupto? Se patjetër e kishim lojën bashkë. Por edhe unë kur kisha debat, çdo herë kur unë kisha debat one to one, u fut te Rogerti gjithmonë, gjithmonë. Dhe disa herë i kam thënë le ta bëj unë, se është debati im. Por unë.